Zëvendës kryeministri Enver Hoxhaj gjatë raportimit para Komisionit për Punë Jashtme, Diaspor dhe Investime Strategjike, tha se për shkak të mbështetjes së shteteve anëtare të Këshillit të Evropës për antarësimin e Kosovës në këtë këshill, muaj i shkurt është koha më e përshtatshme për aplikim. Është koha fundit që në janar shkurt të kemi një bashkërendim mes presidencës, mbi të gjitha kuvendit, me që kuvendi ka rol determinus në antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës dhe qeverisë. Jam e mendimit që duhet të hartohet një grup punës, si do që i thojmë, i cili përbëhet nga presidenca, nga kuvendi, nga qeveria, jo vetëm për të dërguar aplikimin, por për të marë përgjësi andrasimin e plot deri në fund. Suspendimin e Rusisë nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës, Hoxhaj e sheh si moment që duhet të shfrytëzohet nga Kosova. Por kryetarja e këtij komisioni, Vjosa Osmani, thotë se pa përfunduar çështja e shfuqizimit të gjykatës speciale, Kosova të mos e dërgoj letrën e aplikimit në Këshillin e Evropës. Për t'ju sugjeruar që pa marr epilog nisma e mbi 40 deputetëve për gjykatën speciale, mos të dërgohet letra aplikimit. Në qoftë se po pritet që kjo çështje të marrë epilog brenda muajit, atëherë do të ishte situatë shumë më e favorshme për Republikën e Kosovës që në momentin që ajo çështje të sqarohet. Lidhur me këtë çështje, Hoxha i theksoj se ky moment duhet të shfrytëzohet për aplikim pavarësisht zhvillimeve politike në vend. Unë nuk duhet që të bëj komente sa e takon iniciativës, por duhet të shtrojnë një rafsh ma të gjërë. Nëse raportit dikmartit është produkti Këshillit e Evropës dhe Këshillit e Evropës nuk është i gatshëm dhe shtetet e saj antarë nuk janë gatshme që të ndihmojnë Kosovën që të paktën të pranohet aplikimit të vendosit në agjend dhe në të pështesin një vend që të bëhet antari plotë, kjo fol pra se për çfarë sistemi mund të jetë Këshilli i Evropës. Ndërsa deputetja Aida Dërguti deklaroi se Rusia ka influencë edhe kur nuk është prezent. Influenca e Rusisë edhe kur nuk është prezente është jashtëzakonisht e madhe dhe nuk duhet të neglizhuar, sepse ka shtete të cilat janë krejtësisht në influencën e Rusisë dhe ndikohen në mënyrën e votimit. Po ashtu duhet pas parasysh që Serbia është jashtëzakonisht aktive dhe shumë e afërt me vendet mos njohëse të pavarësisë së Kosovës. Zëvendës kryeministri Hoxhaj theksoi se beneficioni i parë që fiton Kosova pas aplikimit në Këshill të Evropës është antarësimi në procesin e Bolonjës.